Përshëndetje, Ola. Me Giuliano Vishën njihem prej shumë vitesh sepse jemi nga e njëjta zonë dhe ne jemi miq të ngushtë. Një muaj përpara se të ndodhte ngjarja, Giuliano Visha më kërkoi të takoheshim dhe më premtoi afro 50.000 euro me qëllim që unë të vrisja një person. Ai më solli pistoletën dhe foton e personit që duhet të vrisja, të cilin unë nuk ja dija emrin, por më than se duhet ta thërrisja me një nofk që ata më dhan. Unë, duke qënë se nuk isha prekur asnjëherë armë me dorë, bashkë me Giuliano Vishën shkuam në zonën e Krabës prej nga jemi më origjinë dhe bëm disa herë qitje. Kështu e nisë dëshmin e ti Ernest Shyti, i dyshuar si ekzekutori 66 vjeçarit Behar Sofia mëngjesin e 25 shkurtit pranë piramidës në kryeqytet. E kemi ruajtur për afro një muaj viktimën dhe të gjitha lëvizjet e ti. Leonard Gjigja, të cilin unë e kam njohur përmes Giuliano Vishës, ishte caktuar që të ruan televizjet e viktimës dhe do duhej që të njofton të mua në momentin që ai do dilte nga shtëpia. Unë kam lëvizur për ditë të tëra me radhë me pistoletën në gjep, me qëllim që ta ekzekutoja 66 vjeçarin. Me ta komunikoja me një celular që më dha Skënder Vathi dhe në këtë celular unë kisha kontaktet e këtyre tre personave, Skënderit, Leonarit dhe Giulianos. Ditën e ngjarjes unë dola nga banesa ime që ndodhet midis rrugës Bardhyl dhe zonës së Brylit me bicikletën që kisha vjedhur dhe u nisa drejt vendit ku ishte vendosur të ekzekutohej Behar Sofia. Jam afruar aty dhe në momentin kur Leonari më dërgoj mesazh se personi që duhet të visja sa po kishte dal nga banesa, unë ju afrova dhe e qëllova. Plumbi i parë nuk shkrepi, më pas unë kam qëlluar edhe dy herë të tjera dhe me nëzitim jam larguar. Me bicikletën që kisha vjedhur kam shkuar afër kodrave të liçenit, kam lënë aty rroba dhe më pas jam larguar në drejtim të Krabës, ku edhe kam qëndruar. Atje kam marrë një taksi dhe jam nisur në drejtim të Malit të Zi, ditë pra të nesërmen pas ngjarjes. Në Mal të Zi, unë punoj si punëtor krahu dhe në momentin që u arestova, isha duke shtruar pllaka në aeroportin, në njërin nga aeroportet e këti shteti. Kështu deklaron Ernest Shyti për para hetuesve. A i jep detaje për njerëzi që kishin organizuar dhe rekrutuar atë për të kryer vrasje, madje thekson se Skënder Vathi fillimisht ja kishte kërkuar që krimin ta kryente Giuliano Visha, por ai nuk ishte pranuar, sepse e kishte vëzhguar për një kohë të gjatë viktimën dhe kishte dyshime se 66 vjeçari Behar Sofia mund ta njite dhe identifikonte atë dhe për këtë arsye mund t'i shmangej dhe mund të mos realizohej plani. Me që jemi këtu, sa kohë u vëzhgua viktima përpara se të ekzekutohej dhe si u zbuluan të dyshuarit? Ola, duhet thënë në krye të herës që ka qenë një hetim mjaft profesional i prokurorisë së Tiranës në ndrejtimin e prokurorit Bledar Maksuti dhe sigurisht i ndihmuar nga ekspertët më të mirë të drejtorisë së policisë së Tiranës. Sipas të dhënave dhe dëshmisë që ka dhënë personi i cili dyshohet si ekzekutor Ernest Shyti, rezulton se të paktën një muaj është vëzhguar me detaje dhe të gjitha lëvizjet e Behar Sofis. Duhet theksuar se Skënder Vathi, i cili e akuzohet si organizator i këtij krimi të rënd, e kishte shoqëruar disa herë Ernest Shytin me qëllim që ta njitë nga afër viktimën. Policia dhe prokuroria thonë se logohen të gjitha telefonat që mbanin personat e dyshuar në të njëjtin vend. Ndërkohë që për pos fakti që vetë Skënder Vathi dhe Leonard Gjigja e kishin shoqëruar me automjetin e tyre të dyshuar në Ernest Shyti që ta njitë viktimën për ta ekzekutuar, edhe vetë ata kanë vëzhguar lëvizjet e viktimës. Duhet theksuar se një ditë përpara se Behar Sofia të ekzekutohej, në një kamera sigurie shfaqet organizatori Skënder Vathi, i cili qëndron në një tavolin larg metra, disa metra larg vendit ku ishte ulur Behar Sofia, i cili sapo kishte kaluar Covidin dhe kishte filluar të lëvizte e lirshëm, ndërkohë që të gjitha lëvizjet, sikur se thash, duhet theksuar në momentin që personi, pra Ernest Shyti, ka kryer vrasjen, është larguar me bicikletë në drejtim të kodrave të liçenit dhe kalon aty gjupin, maskën dhe kapuçin dorezat. Aty kalon edhe një celular të cilin ja kishte vënë në dispozicion Skënder Vathi. Në këtë celular janë gjetur dy mesazhe që Leonard Gjigja ja dërgonte personit të dyshuar, pra Ernest Shytit. Dhe përmes këtij celulari është loguar pikërisht vendi ku banonte Ernest Shyti. Duhet theksuar që Ernest Shyti
ka edhe një vëlla binjak që janë thuajse identik me njëri tjetrin. Dhe në momentet e para, policia e Tiranës ka shoqëruar vëllain e ti binjak, sepse ADN-ja e përftuar në rrobat e gjetura tek liçeni artificial, përkonte e përputhshme edhe me të vëllain binjak. Po çfarë ka ndodhur? Vëllai binjak ndodhe në zonën e Krabës dhe ka pranuar për para hetuesve se për gjatë ditëve të fundit a i ndodhe tek baba i ti, sepse prindrit e këtyre binjakve ishin të divorcuar dhe njëri qëndronte me nënën dhe tjetri me babain. Por a i ka deklaruar për para hetuesve se ishte Giuliano Visha, një person me rekorde kriminale që kishte njohje miqësore me të vëllain. Më pas ai ka treguar edhe banesën ku vëllai i tij qëndronte me nënën dhe është marrë dëshmia e nënës së Ernest Shqytit, e cila ka deklaruar se ka dy djem binjak, njërin prej të cilëve e ka në Mal të Zi ku punon si punëtor krau dhe që rezultoi sikurse theksova më lart, që ishte larguar pikërisht në ditën që ditën pasi kishte kryer krimin. Më pas policia ka marr ADN-n e nënës së Ernest Shqytit dhe ka krahasuar me ADN-n e gjetur në rrobat që ishin pra që kishte përdorur autori dhe që ishin lënë në një shkurre pranë liçenit artificial. Duke qenë se ADN-ja ka rezultuar e përputhshme, atëherë vëllai binjak i Ernest Shqytit është liruar dhe ka rezultuar që nuk ishte asnjë lidhje me ngjarjen. Dhe përmes autoriteteve të Malit të Zi në kohë rekord është bërë edhe ndalimi i Ernest Shqytit dhe deportimi në drejtim të Shqipërisë ku ai ka pranuar ngjarjen dhe ka dhënë detaje edhe lidhur me persona që dyshohet se kanë urdhëruar këtë krim të rënd, sepse të gjithë personat arrestuar janë vetëm organizator dhe kanë vepruar si grupi strukturuar kriminal me pagesë, por pra për interes dhe janë kontraktuar nga një tjetër grup i fuqishëm që është duke u punuar për identifikimin dhe vënjen e tyre në pranga. Qartë, për ky është roli i tyre, ndërkohë çfarë provash ka në dorë prokuroria, Klod? Ola, është një ndërdosje të hetuara mirë, sikurse thash, në informacionin që News 24 disponon përveç ADN-s, që është një provë pa kundërshtueshme, ka gjithashtu rrëfimin e personit i cili ka kryer rolin e ekzekutorit, ka dhjetra kamera sigurie, ku shfaqen personat e dyshuar duke kontaktuar me njëri tjetrin dhe duke u takuar dhe duke bërë planin për ekzekutimin e Behar Sofis, që sikurse thash ishte vendosur për arsye që mbeten për të sqaruar, të ekzekutohet pikërisht pranë piramidës, që është zona më e popullore e Tiranës dhe një zonë që në fakt Behar Sofia lëviste lirshëm për shkak se ai kishte siguri në këtë zonë. Ka pamje filmike të Skënder Vatit, ka lëvizje të automjetit të tij që është vëzhguar pas ngjarjes nga policia, ka gjithashtu deklarime nga vëllai binjak i Ernest Shqytit, deklarimet e nënës së tij, deklarime të një pjestari të komunitetit rom i cili është shoqëruar fillimisht si i dyshuar në ngjarje, por më pas ka rezultuar se nuk kishte lidhje, por ai ka dhënë detaje rreth identitetit dhe të dhënave të autorit të dyshuar të kësaj ngjarje. Gjithashtu ka edhe çeliza telefonike që përkojnë dhe provojnë faktin që personat e arrestuar janë takuar për gjatë një muaj për para se të kryen vrasje në disa vëndet të ndryshme. Gjithashtu, ka pamje filmike të lëvizjes së Giuliano Shqytit, të Giuliano Vishës bashkë me Ernest Shqytin nga Tirana në drejtim të Krabës dhe ndërko ka edhe lëvizje të tyre me autobuzet e linjës, pra në terminalin autobuzet të Krabës, ata janë filmuar si veçmas, ashtu edhe bashkë me njëri tjetrin. Janë të gjitha prova që në harmoni me njëra tjetrën, konfirmon katër ciprish faktin se Ernest Shqyti është autori i ngjarjes, por gjithashtu ai edhe vete ka pranuar dhe gjithashtu ka të gjitha provat të cilat përforcojnë idenë se ky grup i strukturuar kriminal nën organizimin e Skënder Vati dhe bashkëpunim të Giuliano Vishës i cili ka rekrutuar Ernest Shqytin, por edhe të Leonard Gjigjës, të gjithë këta të skeduar më herët përveç autorit të dyshuar të ngjarjes, konfirmojnë të gjitha se ata kanë ekzekutuar Behar Sofin. Madje detaj që Ernest Shqyti thot se njëri nga plumbat nuk shkrepi, konfirmohet edhe nga ekspertiza, sepse në vendin e ngjarjes pas vrasjes së Behar Sofis është gjetur një plumb i pashkrepur që konfirmon në mënyrë direkte faktin që ai ka treguar të vërtetën. Dhe së fundi, Klodi, përse u vra 66 vjeçari? Si pas hetimeve të deritanishme, 66 vjeçari Behar Sofia, i cili konsiderohet nga policia e shtetit si baron i drogës, është vrarë për shkak të konflikteve të hershme në çështjet e trafikut të heroinës nga Turqia në drejtim të Shqipërisë e më pas në vendet e Bashkimit Evropian. Për këtë arsye, policia dhe prokuroria e Tiranës është vënë në ndjekje të një grupi shumë të fuqishëm kriminal,
me të cilin Behar Sofia, edhe pse vitet e fundit ishte tërhequr nga aktiviteti kriminal dhe mbante një profil të ulët publik, kishte hesape të pambyllura të disa viteve shumë të hershme dhe që janë duke u hetuar nga ana e prokurorisë. News 24 disponon detaje lidhur me këtë grup kriminal, por edhe për këtë ngjarje, por ditën e nesërme pritet me shumë gjasë që të dyshuarit të dalin për ta përmbyllur me një fjali të dalin përpara gjykatës për mas sigurie. Prokuroria e ka dorëzuar tashmë zyrtarisht kërkesën dhe ka kërkuar masën e sigurisë arrest me burg për ta, por këto detaje do t'i nxjerr hap pas hapi dhe për të ndërtuar dhe rindërtuar të ngjarje të rënd ku viktim mbeti një 66 vjeçar që konsiderohej si njëshi i trafikut të heroinës. Tola. Klodi, faleminderit për gjithë aftësitë që përsodhët në studio. Faleminderit juve. Ishte kolegja Klodiana Lala, shkojmë në publicitet.